E falenderojmë Allahun që shumë krijuesin e gjithësisë. Përshëndetje, salavat e selamit ja dërgojmë në dashur të Allahut dhe dashur të Muhamedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, Allahu xhaleshohu në ajetin kuranor, në kapitullin Adh-Dhariyat, ajeti 49, "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun." Prej çdo gjëje, pa përjashtim, përveç Allahu, i cili është i vetëm, ndërsa për krijimtarinë e tij Allahu xhaleshohu thotë për çdo gjë kemi kriju çift. Për çfarë arsye? La'allakum tadhakkarun. Që ju të merrni mësim, që ju të logjikoni, të analizoni, të ktheheni vetvetes, çush e ka bërë Zoti këto. Urtësia e krijimtarisë në këtë formë, pse është kështu? Ne marrim mësim pra. Mirë po, apo marrim mësim sa duhet, apo po jemi prej atyre që e luftojmë këtë natyrshmëri që Allahu xhaleshohu e ka kriju. Edhe pikërisht Allahu xhaleshohu tek I ka bërë çift, po I ka bërë të kundërt. Ka bërë çift, po I ka bërë të kundërt. Po në këtë formë kallëzon Allahu xhaleshohu që në këtë formë funksionon. Në këtë formë ka jetë, në këtë formë ka vazhdimsi, në këtë formë ka lumturi. Edhe pse janë të kundërta. Unë do t'i përmend disa fakte, fillimisht kërkoj falje prej atyre që janë profesionistë, janë ekspertë lëmive të ndryshme, nëse bëjnë vënë lëshim lamin e tyre, fillimisht kërkoj falje. Po mish do t'i përmend për me kuptu secili prej neve këtë mrekulli të krijimtarisë që Allahu xhaleshohu e ka bërë. Nëse e këshyr në lëndën e fizikës, atje I ki lëndë cilat janë të kundërta. Nëse e këshyr për shembull atomin, përbamja tina pej protonëve dhe neutronëve. Njëra përbën energji pozitive, tjetra negative. Ama e përbojnë atomin. Njëra me të kundërtën, njëra me të kundërtën. Mirë po bashkë formojnë diçka. Nëse e këshyrën planetin, I ki dy pole të kundërta. Dy ekstreme, polin e jugut dhe të veriut. Nëse e këshyrë natën edhe ditën, të kundërta plotësisht, mirë po japin jetë dhe ngjalli. Njëra terë, njëra dritë. Ama kështu funksionon. Nëse e këshyrë numra në llogari, e ki zero, edhe ki infinitin, atje pa hesab, pa fund. Po kjo është mrekullia e matematikës. Nëse e këshyrë njerin, e ki mashkull dhe femër. Po ashtu të shtazë, edhe të bimë. Po s'kem kështu nuk mujnë me e jetu. Nuk mujnë. Se kështu e ka kriju Allahu xhaleshohu mrekullia e krijimit Zotit është në këto. Kundërta, ama po funksionojnë. Merë në gjemot shumë e thjeshtë është. Shumë letë është me marrë vesh cila është e mirë, cila është e keqja. Cila I jep jetë, cila e sjellë shkatrimin në fundin. Math që I veshin për ditë, sa herë ditë I mathin math. Provoni mi math dy djathta, dy të njëjta. A është normale? A mundet me funksionu? Me dy kom djathta? Ose me dy të majta? Ato janë të kundërta, njëra është e majtë, njëra është e djathtë. Ama ashtu funksionon, ashtu hesë normal njëri. Ashtu I ka hije mu po. Nëse I merr dyja të njëjta, është e pa logjikshme, është e pa kapshme, është e pa pranueshme. Se s'është natyrshmëria e krijimit në këtë formë. Nuk shkon marë. Te zbulimi I energjisë atje, te dukuria e elektricitetit, tash po hi atje prapë kërkoj falje, a e ka zbulu tjetër kush e ka zbulu I pari, dukurinë e elektricitetit dhe energjisë, mi po, çka po thot? Dy ngarkesat njëjta, energjetike, dy ngarkesat njëjta, e largojnë njëra tjetrën. Dy të njëjta. Për shembull, qelçi me qelç, e largojnë njëri tjetrën. Qelibari me qelibare, e largojnë njëri tjetrën.
Ndërsa dy ngarkesat kundërta e afrojnë njëra tjetrën. Qelë që me qeli bënë. Të kundërta janë, ama e afrojnë. Kjo do të thotë, këtu s'po thëtë Allah gjithë në këta jetin që lexuam katinën e dherje, la'allahum yatadhakkarun. Ndashta mendojnë njerëzit. Ligji i Zotit, mrekulli, të kundërta ma kështu funksionojnë. Nuk janë të njëjta, ama kështu është gjallënia, kështu është jeta, kështu është vazhdimësia. Në të kundërtën e sona është shkatërimi. Pse Allahu Gjeleshanu, kër e lexojmë historinë e Lutit a.s. dhe popullit tina, pse Allahu Gjeleshanu e shkatëroi këtë popull? Pse e shkatëroi? E shkatëroi se ata e shfaqin një dukuri, një fenomen i cili synoi ke shkatërimin e njerëzimit. Shujtjen e tina, marrën në fund njerëzimit, jo vazhdimësinë. Për që ata Allah Gjeleshanu i shkatëroi. Se diçka që asë është natyrshmëri, që se kalon Zoti nuk e pranon. Për këtë arsye dhe ja u dha dënimin cilin e meriton. Në Kur'an është e qartë kjo. Me historinë e Lutit a.s. dhe e shihni. Thëtë Zoti nuk e ka kriju gjithësinë kështu. Mirë po, ja po shohim fenomene, cilat si kemi pas, si popull, para luftës, e që fatkeqësisht po akuzohëm, na që po thirrëm, na përthamen, na po cila është baza, ajo që është temel, e që është familja, krijimi i familjes, formimi i familjes shnosh, neve akuzohëm që na jemi prapëmbetër, na shkuptojmë, na nuk dim, na nuk njohëm. Zoti na i ka treguar moti këto gjëra. Për këtë edhe Lutin a.s. kështu e akuzojshëm. Mos ta vjen çudi. Ky popull i shturur i Lutit, që i bënin këto vepra, i thëshin Lutit, akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Thëshin, do të më qit këta pejtuj. Lutin, me ata që e përkrahin, që thrasin për rujtjen e familjes, këta duhet më nxjerrë, më përzor, më largu, se këta janë njerëz të pastër. Akuza që ja u bëshin këta janë njerëz që duhen më pastru. Po valla me pastërtinë. Nuk ka problem. Po na thrasëm pastërti. Na thrasëm në ato që është e shnosh. E ata le të këqyrin veten se ku janë. Po nuk është e çuditshme. Po më kujtohet të rasti kur një njerëzve njofshëm në Kosovë, nuk kam rëndësi me përmend Argentina, për mi harrojt imazhin. Ta mbra rasti me taku në Gjermani, një Gjerman i cili kishte marrë pjesë në luftën e dytë botërore, edhe ka qenë në Kosovë. Tha, kur tregova që në Kosovë, tha, ju jeni popull i shnosh, edhe të jeni bindur këta, dëshmojnë ta që janë perëndim. Në Evropë ta që janë, gërbëqarët e dinë që me të vërtetë shqiptarëve ja u kanë pas lakmi familjen tradicionale që e kemi rujt. Familje e shnosh. Kjo edhe ju ka dhinë disave. E më tha, ju keni familje shnosh. Ja u kam lakmi, i kam pa shqiptarë që farë. Mirë po thëtë mos harrëni, një fjallë po ta thëmë, thëtë mos e harrë, që të civilizimin që të rëpni, ma dhonë keni një apo rezultati. Edhe në këtë Gjermani në konë që shtu ma herë. Që kur ju në konë, mirë për tash së të kujë. Edhe më shme vëllaj me po një pikturë arti, cila i qëtë 2 shqiptarë me plisa, me pami që s'përket me ta asë njëherë historinë e shqiptarizmit. Asë njëherë. Edhe reagimin, cilin reagimin kemi po që ka qenë me të vërtet që ka qenë reagimi duhur. Ndërsa për vlerat shnosha, ka i qënë ko. Ndërsa ta qëtë shqiptarin që nuk i ka pas hija, s'ka di kur, dhe kush zonin nuk e ngri. Mirë po, pejgamberësën ka thonë, nëse s'ki marrë, nëse s'ki tërpë, nëse të plasë përtja, bënë që ka të dush. Nëse s'ki marrë, për ty është normal çdo gjë. Çdo veprim, çdo sjellje, çdo shpenduri, është normale. Një hiqar një anekdotë.
ishin kon morali, uji edhe zjarri, ishin boshu. Edhe në kontunet me një marë pëll, me shumë pen, shumë i dindur. Edhe ta shtu bu ma betën me bu me ndodhë diçka pa prishme. Qysh kena me gjithë njëri tjetrin? Qysh kena me arrit mu taku pranë? Uji i tha, ku të ndëgjoni ndë një burim, dine që njëm qëtë. Zjarmi po tha, po folin në rrasë sekundi, qysh me gjithë njëri. Zjarri tha, ku të shini ty min, dine që njëm qëtë. I ardhë rrava moralit. Morali tha, mu tha, keni kujdes më s'ka boni me më humbë. Se boni me më humbë, mos më në qëtë. Boni me më humbë, mos më në qëtë. E mos të harojmë që me të vërtet Allah gjithë shumë në familjen e ka bërë qëtë. Sa do që shetisin, sa do që drogën, sa do që revizin apet venin e kemi, këthimin e kemi në familje. Sa do që kemi toka, prona, pa të në shmeri, apet në fund këthehun në familje. Nëse ka shteti për çka bëhet, për me rrujt mas pari, individin në familje. Nëse ka ushtri edhe armatim për çka janë, për me rrujt mas pari, individin në familje. Andaj, duhet me kanë vetësun, duhet me kanë sy hapur, me kanë vigilent, e mos me i shërbyja kësaj që e sjellë shkatrimin e familjes. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور